Gjykata e Vlorës ka caktuar ditën e premte më 5 gusht ora 10:30 për të zhvilluar seancën për vlerësimin e masës së sigurisë ndaj ish shefit të komisariatit të Imares, Arean Tase. Ai akuzohet për ngjarjen tragjike të dy gushtit në plazhin e Potamit në Imar, ku si pasojë e përplasjes me gomonën që drejtonte vetë Tase, humbi jetën një vajzë 7 vjeçare. Gjithashtu në të njëjtën ditë pritet të vlerësohen edhe masat e sigurisë ndaj 15 efektivëve të policisë kufitare të Vlorës, të cilët për të njëjtën ngjarje janë shkarkuar me motivacionin për moskryerje të detyrës. Por Arean Tasen deri më tani është bërë publike akuza e ngritur nga Agjencia e Mbikëqyrjes Policore, e cila e ka klasifikuar ngjarjen si një vrasje nga pakujdesia dhe që parashikon një dënim nga gjobë deri në 5 vite burgim. Por burime pranë prokurisë së Vlorës, e cila ka marrë tashmë në dorë hetimet, shprehen se në varësi të dëshmive, dinamikës së ngjarjes, pamjeve filmike, si dhe natyrisht dëshmive të personave prezent në vendngjarje, si dhe vetë drejtuesit të gomones, nuk përjashtohet mundësia edhe për ndryshim të akuzës. Kjo me argumentimin se, pavarësisht faktit, që ish punonjësi policist Tase nuk ka dëshiruar ardhin e pasojës fatale ndaj 7 vjeçares, provat flasin sa i është futur me vedije të plot, në një zonë ku nuk duhej të qarkullonin mjetet detare me motor. Për këtë arsye ndaj Tases, hetuesit po analizojnë edhe ngritjen e akuzës për vrasje me dashje në mënyrë indirekte. Gjithsesi, seanca e së premtes pritet të qartësojë akuzën zyrtare për momentin ku ndodhen hetimet, ndërsa ndaj punonjësve të policisë kufitare të shkarkuar pas ngjarjes, është ngritur akuza e shpërdorimit të detyrës.